Hani dhe pini, por mos e teproni. Allahu i plot fuqishëm thot: hani dhe pini, por mos e teproni. Marrja e ushqimit dhe pijes është nevojë natyrore e njeriut, në të cilën nuk lejohet të teprohet. Qëllimi themelor i ushqimit të njeriu është ruajtja e jetës së tij, shëndetit dhe kondicionit të tij fizik, për të shërbyer Allahut plot fuqishëm dhe për të kryer bamirësitë e përditshme. Para se gjithash, muslimani është detyruar të kujdeset që ushqimi dhe pijet që i futen në trupin e tij të jenë të lejuara Allah. Kjo është shumë e rëndësishme sot, sepse ushqimi që e blejnë kryesisht importohet dhe përban aditiv të caktuar, të cilët janë shumë të dëmshëm për organizmin njerëzor, si dhe janë shkaktar të drejtë për drejtë të sëmundjeve të ndryshme. Janë të ndaluar për ushqim gjaku, kafshët e ngordhura, kafshët grabitqare, pijet e dese dhe mishi i derit. Ato janë të ndaluara për shkak të efekteve të tyre të dëmshme në organizmin e njeriut. Gjithashtu, mënyra se si arrijmë të fitojmë mjetet për ushqim duhet të jetë mënyrë e lejuar në Islam, sepse është e sigurt se nuk ka lumturi as bereqet në një familje, as në një bashkësi, e cila ushqehet me haram dhe me ushqim të fituar në mënyrë haram. Në fillim të ushqimit është sunet të lexohet Bismillah. Është mirë të lexohet edhe kjo lutje: O Zoti ynë, na jep bereqet në atë që na ke furnizuar dhe na furnizo edhe me më të mirë se kjo. Është mirë të pranishmëve tu apo kujtojmë Bismillah, ka thënë Ibn Mufli. Njeriu kur të gjendet në sofër me shoqëri duhet të thotë Bismillah me z, për t'u kujtuar të pranishmëve obligimin e tij. Sunet është ndrënia me dorën e djathtë, sepse Muhamedi alayhis salam ka thënë: në fillim të ngrënies lexoje Bismillahin, ha me dorën e djathtë dhe ha para vetes. Është mirë që ushqimi të merret me kafshata të vogla, pasi që të përtypet mirë dhe të gëlltitet, dhe më pas të merret kafshata tjetër. Është e shëmtuar të fryhet në ushqim të nxehtë dhe të pihet shumë ujë gjatë ngrënies. Pejgamberi alayhis salam ka ngrënë me gishta të dorës së djathtë. Ai që ha në këtë mënyrë e ndjek sunetin. Megjithatë, nuk ka asnjë pengesë si muslimani të hajë edhe me lugë ose pirun, por kjo duhet të bëhet me dorën e djathtë. Këtë përmbledhje të shkurtër mbi rregullat që kanë të bëjnë me ushqimin e pijet, do ta përfundoj me mesazhin e Allahut plotfuqishëm, të cilin e kemi përmendur në fillim të tekstit që është: në asnjë rast edhe kur të mos ham tepër, përkatësisht, mos ta teprojmë as në ngrënie, as në pirje. Muslimani duhet të jetë i moderuar në çdo gjë, në mënyrë që me eksagjerim mos ta dëmtojë shëndetin tonë. Allahu na ka krijuar neve dhe ai e di më së miri se çfarë është e rëndësishme për